Rallë të gjata u krijuan të mërkurën në qendrën e vaksinimit kundër COVID-19 në Prishtinë, ku nga sot filloi vaksinimi personave mbi moshën 65 vjeç. Zyrtarët të qendrës thanë se rradhët u shkaktuan për shkak të keq informimit. Jeni ka vënë që fluksin e kemi shumë të madh sepse ndoshta informata përcjellu drejt për drejtin nga media apo nga linku që kishim nga Ministria e Shëndetësisë, aty ka qenë shumë e qartë që sot do të bëhet vaksinimi i të moshuarve gjatë të 5 mbi, por për regionin e Prishtinës. Ne në këtë rast kemi pas dhe kemi shumë që na kanë lënë nga të gjitha komunat, edhe ndaj ka qenë edhe ky mbi popullimi që neve na ka sfiduar për momentin. Ndërsa qytetarët që po presin i thanë zërit Amerikës se vaksina është shpresë për të tejkaluar gjendjen me pandeminë e COVID-19. Më pas na dhe shpresën atëre ku ishim qenë. Kem shpresë, mendojmë që edhe dhe të tejkaluar këtë sfidë. Shifni, do në ka pak të lovija, po jo, do shta një 25 minuta e me të pritë. Besë se kryet. Nuk është organizu mirë, edhe, po përse i dhe të ketë mundësi që besë se po. Masina japi në bra. Për marët mu isha mu vaksinume, me radhë si mi knashe, me thonë vërtetën. Mas kare distanca së është të mbajt heq, si shqefe dhe vetë ka 4-5 vetë gërë mund. Së vodi, asë të gjojmë na, së është në regu mërë me këta që organizojnë vaksinimi, nuk e di. Por, inshalla, në rrim në marët, të presim. Deri më sot në Kosovë janë vaksinuar rreth 30.000 persona, një shifër kjo shumë e ulët sipas ekspertëve shëndetësor, të cilët thonë se me këtë ritëm do të duhet një kohë gjatë për të imunizuar popullatën kundër COVID-19. Të mërkurën, Kosova mori pakën e dytë të dozave të vaksinës kundër COVID-19 nëpërmjet programit COVAX të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Autoritetet vendase ndërkombëtare morën pjesë në një ceremoni të marrjes së vaksinës së prodhuar nga kompania AstraZeneca, nga gjithsej 100.800 doza që janë premtuar për Kosovën në kuadër të programit COVAX. Deri më tash nga ky program Kosova ka marrë më shumë se 62.000 vaksina. Kosova tashmë ka marrë edhe një pjesë të mbi 95.000 vaksinave të zotuara nga Bashkimi Evropian, por mbetet vendi i fundit në rajon me numrin e të vaksinuarve. Qeveria e Kosovës e ka shpallur përparësi luftën kundër pandemisë, ndërsa është zotuar për vaksinimin e 60% të popullsisë deri në fund të vitit. Deri të martën e Kosovë janë konfirmuar 106.538 raste të prekurve nga COVID-19, ndërsa 2213 veta kanë humbur jetën nga pasojat e koronavirusit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.